E pazakontë në Kosovë, nusja fton të dashurin në dasmën e saj, ish-vjehrra rrëfen ngjarjen. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në një lidhje në emisionin në frekuencë në ATV, një grua ka rrëfyer një ngjarje të pazakontë të jetës së saj. Zonja ka treguar se në dasmën e djalit të saj ishte i ftuar edhe i dashuri i nusës së djalit. Ajo ka thënë se ishin habitur se si nusja nuk donte ta puthte dhëndrin në dasmë, derisa më pas e kishte kuptuar se i dashuri i saj kishte qenë i pranishëm në ceremoni bashkë me familjen e tij. Krejt kjo, sipas zonjës, ka ndodhur për shkak se qëllimi i nusës ishte rregullimi i dokumentacionit për të jetuar jashtë vendit.